3 ditë se rëmbehet foshnja shqiptare në vendin fqinj do e shisnin për 50.000 euro. Një ngjarje rënd ka ndodhur në zonën e Aigaleos në Greqi ku dy persona janë arrestuar pasi kishin rëmbyer një foshnjë vetëm 8 muajshe me qëllim shitjen e tij. Sipas mediave vendase, dy burrat kishin rëmbyer foshnjën e një 31 vjeçare me origjinë shqiptare. Ata kishin shkuar tek shtëpia e tërës ku sipas dëshmisë së saj pasi ajo ishte futur për të bërë dush, burrat e kishin marrë foshnjën 8 muajsh dhe e ishin larguar. Autorët janë larguar më pas drejt metros së qytetit ku dyshohet se kishin lënë një takim me një grua të cilë do t'i shisnin fëmijën me një shumë prej 50.000 euro, por fatmirësisht ata janë ndaluar në momentin e fundit nga dy punojës policie bashkjak. Efektivët janë afruar burrave dhe i kanë pyetur se i kujt është fëmija. Kjo pasi autorët kishin gjallur dyshime dhe duke u nisur nga mënyra se si po e trajtonin foshnjën. Ata fillimisht thanë se fëmija ishte i mikeshës së tyre. Deklaratat e tyre kanë gjallur dyshime teksa policët bashkjak thëritën forcat e rendit për t'i shoqëruar të rinjt në polici. Ata më pas deklaruan atje se kishin për qëllim ta shisnin foshnjën me vlerën e 50.000 eurove. Fëmijën ja kishin marrë nënës me qëllim që ta shisnin për 50.000 euro, ka thënë i pandehuri. Por më pas ata ndryshuan kurs dhe thanë se nuk donin ta shisnin foshnjën, por thjesht të bënin shëtitje. Pak orë pas arrestimit të tyre, nëna e foshnjës është thirrur nga policia dhe ka shkuar në departament. Nuk e kam dhënë. E kanë marrë vetë të dy miqtë e mi dhe ishin në shtëpinë time kur hyra në banjë për të bërë dush. Kur dola nga banja, mendova se foshnja po flinte. I akuzuari më thiri nga policia dhe më tha të shkoja në departament, ka thënë ajo. Dy burra do të kërkojnë falje të premte në mëngjes. Një person kyç në rastin e rëmbimit të foshnjës konsiderohet edhe baba i tij që jeton në një qytet tjetër. Sipas informacioneve nga mediat greke, policia do të hetojë edhe mundësinë që dy të rinjt me origjinë greke, 30 dhe 33 vjeç, i përkasin një rrjeti të trafikut të foshnjave, ndonse u duke shumë e çuditshme që fillimisht u kanë thënë punojësve të policisë bashkiak se donin ta shisnin foshnjën për 50.000 euro pasi çmimi është shumë i lartë. Por kur janë përballur me policinë, ata kanë mohuar se foshnjën u ka dhënë nëna për ta nxjerrë shëtitje, e cila sipas informacioneve tha se ka edhe 4 fëmijë të tjerë që jetojnë me baba në Volos.